Rabbel Alemin. Vëllezër, pra para se të fillojmë me temën aty ku vazhdojmë, pra çdo gjumë që po vazhdojmë duke shpjegu dy tre fjalë vetëm lidhë me rastin që ndodhi rrugës Shkupi dhe Tetov, Zoti gjitha atinve të cilët kanë nda, inshallah atinve besimtarve, Zoti nasip ja u ka bon me dal me iman për kësajtë dënjaj. Zoti inshallah familjeve ja u lecon dhim të nja Rabbel Alemin. Allah inshallah gjennetin atinve nasip ja bon. Zoti inshallah gjitha nuk san lëkët që i kanë pasën ja fal, ja Rabbe. Mirë po ngel një mesaj tjetër për cilët. Ai mesaj i cili po shof, edhe po përcjellën na për shumë raste tjera, mirë po bashkë të ki rast, a ka hije një besimtar, një musliman me shkrujtën mirë, ja u ka, mirë ja u ka gjetën. A ka në hije me thonë mirë, gajle e madhe se pas kanë praptu. A ka hije more një musliman me folën për gjallin e dënjanit, po sjellë more vla vendin tanë se gjalli jot njani për atinu e ka qenë. Po që e mërë mendën se vajza jote ka mund me qenë atin atë autobus me umitën. E gjashta qerave të shame ofendume në gjitha rjetët sociale i përcjeli. I përcjeli edhe ata një pjesë të turqve, një pjesë të madhe të botës arabe. Nuk ka komente më të prishta, komente më të devijuse, më fjalë të fliçta, se komentët e popullit shqiptar në për rritët sociale. Pa, bënë mre ashan be burri, pa ashan be burri burrin, pa ofendon be me familje, Zotin arruj, ja Rabbe. Allah i në Zot, edhe më skeqi më vjen, kur i shoh disa faca, disa emna, njoni emnin Muhammed ashan, shka është maron? Emnin Ahmed Shan, shka është maran, po ndroj e bilat emën dhe se marë për i zatë zotit, se në marrove në i murët ftyrën për i zatë Allahit dhul gjelal. Kër e shof emnin facën e ati që komenton dhe shahët, nësaft pare, nësaft ditë, në gjami vjen falet, pa shahët be aj që falet, para nën be aj që falet, pa ofendon bre ai që falet dhe fal namaz dhe i ben sesht dhe Zotit dhul gjelal. Subhanallah. Dhe qetra, o që musë më paskonën a jësë kishin vdek, kishin vdek o vlazën. Po ne jemi besimtarë, elhamdulillah, ne i takojmë kësaj feje të pastër, i takojmë fejës Allahut, i takojmë Kur'an i Kerimit, i takojmë sunetëve të Muhammed Mustafas, dhe e dim se nash ndeshja, nash vrasja, nash vet vrasja, nash vla vrasja, në atë moment që Zoti e ka caktu medal për kësaj dunjaje, a i ka medalën. Mësu pas bon kishin kon gjallë ata, s'kishin kon gjallë, të 15-et kishin vdekën. Edhe mësu pas praptu autobus ata kishin vdekën, a e ke këtë besim të i, se Zoti thot në Kur'an, i dha gjeluhum, la yastakhirun sa'atan wala yastaqdimun o ummati Muhammad Mustafa o njerz o burra e gra besoni në atë se kur t'ju vjenë minuti që Zoti ja u ka caktuar atë minut nuk vonon asnjë minut asnjë sekund nuk vonon prej asaj e jashtë asaj me thanën mos më pas shku nuk ishte e bon kjo, mos me shoferi më paskon me pas shumë a mirë, si ishte e bon, ata qëra probleme janë, mirë po, ata kishin vdekën, e ne lutimi për ata që Zoti gjenetin të javale. Dhe mesaj edhe ata që kanë fotografu, dikush kanë fotografu privat, o vlazni, i pash disa gjenaze, na për rjetët sociale, dikush i ka qitën që ka fotografu, masi qitë një ata. Let jetë një shembol, let jetë tash kjo që ndodhi një shembol dhe me morë mend për gjithë neve. Se shka thua jo non, kur ta shofe gjallin e vetë që ashtojnë shtrim në raftobus të hek shpirt, të i dal shpirti për gazepi. Shka thota jo non, kur e shef? Shka thota i gjalli atë gjalli, kur e shef babën e vetë? Shka thujnë vajzët e veta? A thuj ju hekët ajo pamja? Asni her jo.
Kur mos fotografosh, edhe në fotografosh, me gjithë se nuk është mirë, maje për veti, të ke fundit. Nuk është pa qëtër me shpallën, me qitët në për rjetët sociali, në internet, këtë dynjaja me pa, se I vret në gjimja të asaj familje, të asaj nane dhe të asaj babe, të ati gjali dhe të asaj vajze, e Zotis thot këto pasha Allahin dhe lëgjelaj. Zotin shala në arun, ja rëbë. Zotin shala, ja rëbë, në imunëson që të kuptojmë realitetin, Ta kuptojmë hakin dhe të vërtetën e kësaj feje të Allahu dhe gjallë. Feje e pastër, feje e dashurijes, feje e muhabetit, feje e but, që të mëson but me usëllën, jo me usha në rrjetet sociale rrezil me u ban.